Ecja në natyrë është fantastike, shumë e shëndetshme, çliruese dhe argëtuese njëkohësisht. Për mua, unë po flas për mua. Se ç'ndodh me ju nuk e di. Kush ka dëshirë mund ta shkruaj dhe ta komentoj. Si të dëgjoni, cërimat e zogjve që krijojnë një orkestër fantastike. Edhe një ecje kam spathur për mua është gjithashtu shumë e shëndetshme, ekuilibruese për trupin fizik, mendor dhe atë energjetik. Megjithatë, gjatë udhëtimeve të mia në natyrë, gjatë ecjeve dhe gjitha këtyre, unë ndeshem edhe me gjëra të këtilla, si punë kësaj këtu dhe atyre atje. Gjëra të cilat unë kur i shihja para shumë vitesh, që i ndeshja, megjithëse para shumë vitesh unë dilja rrallë, pothuajse shumë rrallë në natyrë, dhe kur shihja diçka të tillë nuk më pëlqente dhe nevrikosesha them drejtën. Ndërsa këto 5 vitet e fundit, unë thjesht vazhdoj edhe fërshëllej. Edhe kur shoh gjëra të tilla, nuk nevrikosen. Sepse unë vetë unë e di që dikush ata që i kanë lënë ose u kanë rënë nga çanta ose janë të pavetëdijshëm dhe kur dikush është i pavetëdijshëm nuk mund ta fajsosh tash se unë po ta fajsoj dikë dhe të nevrikosen vetë, ajo çka ndodh faktikisht thjesht qelizat e trupit tim do çbalancohen, do stresohen, edhe në fund të fundit gjatë këtij procesi vetëm që nuk përfiton është trupi im, fjalë sepse do të çbalancohet edhe gjatë streseve, nevrikosjeve dhe këtyre çbalancimeve ndodhin ato të ashtu quajtura pastaj, kur ndodhin shpesh gjëra tjetër, ndodhin çrregullime dhe që pastaj shfaqen në formën e një lloji sëmundje me kalimin e kohës. Prandaj, thjesht edhe kur shikoj gjëra të tilla, thjesht vazhdoj, e shijoj, fërshëllej, edhe i mbledh këto gjëra, i marr me vete, edhe në kohëshin më të afërt që do ndeshem gjatë rrugëtimit tim, do i hedh brenda. Kalofshi ditë mbar.